Takohemi në këndin e gatimit, si kundur e kam përmëndur dhe në pjesën e parë, do të gatuajmë sot me dy djemë të mrekullushëm, janë të dy shefa guzhinash në restorant Melograno, jam me Mikrovan Zeqo dhe me Juan Vogli. Mirë se erdhët në këndin sot të gatimit, për të na sjellë dy receta mendoj se do t'jenë interesante, kam përbërës që ndoshta shumë ne, ose ne anvisat dhe anvisat tona edhe mund të mos i njohim, po pse jo do të prezantojmë me disa receta luksi, mund ta quajmë në këtë formë, edhe pse disa prej tyre do na shpjegojnë dhe djemt, mund të realizohen shumë shpejt edhe me pak lek në shtëpitë tona, nëse mund të zëvendësohet ndonjë nga përbërësit. Ju falenderoj shumë që gjetët kohën në fakt. Të vini këtu te vila për të gatuar për anvisat tona dhe për ne, për të shijuar gatimet tuaja. Dhe do doja pa humbur kohë të na prezantonit me recetat tuaja. Janë dy receta që do gatuajmë sot apo jo? Receta juaj, Mikrovan? Receta e parë është pulpa e derrit. Që janë këmbët e mbrazme të derrit që janë më të shëndosha. Po. Kjo ne e kemi gatuar në furrë për 12 orë me perime, me erza. Dhe do ta shërbejmë me një krem speci të ëmbël. Dhe perimet për kubike. Pra, kjo ka ndenjur 12 orë. Ka ndenjur 12 orë në furrë, e gatuar. Ne do ta ngrojmë pak në ujë. Është e keni vendosur pastaj në ngrirje dhe është pse është ngrirë apo jo? Po. Do ta vendosim pak në ujë, pastaj do ta përfundojmë pjekën në furrë. Që t'i japim atë ngjyrë floriri për jashtë. Kjo më pas do të mbushet në tavë me perimet, të cilat me perimet dhe kremin e specit. Kremi i specit prien specat hollë, jedhim dy patate për ta bërë sa më të trash, kremoze. Jedhim edhe një lukë sheqer për të dhënë në vështirë. Dhe keni krijuar lidhim prodhuar vetë. Është shumë e lehtë, po është shumë e shijshme. Patatet të zjera i bashkon me specin prerë holl. Po. Dhe tjetër pastaj sheqer. Jet pak ujë, jet një lukë sheqer. Dhe grim. Aty është sekreti, mendoj, te luga e sheqerit. Te luga e sheqerit. Po. Dhe krijohet, le të themi, ky krem i specit, që mund të bëhet kë pulp. Këto perimet, çfarë lloj perimesh keni marrë? Ktu kemi lloj shumë. Kemi prerë në kubik shumë të vegjël. Po. Perimet ja sikundër shikni edhe në ekran. Të imta, kungull, shof, spes të kuq, patate, patëllxhan, finok, lloje të ndryshme specash për të realizuar këtë lloj tave. Po, Juan, juve? Atëherë, këta dy tosh kapasan, i shkuqur në tigan. Çfarë është kapasani? Ose tip guacit ndeti. Kja i pastrojmë edhe ngjel kja këtu. Dil nga brenda. Është lloj i guacës së detit, pra për të gjitha ambisa dhe ne që nuk i njohim të gjithë përbërësit, le themi të kësaj recete. Po, kapasan. Karkaleca. Kjo është patate vjol. Patate ngjyrë vjol, pra. Është lloj patates vet. Po, kjo është patata vet. Vjol. Asparag. Edhe pastaj kemi bure patate normale, gjyrë të bardhë. Bure patate. Po. I kemi hudhur çik tartuf. Patate bërë me gjalp. Çfarë kemi hedhur këtu? Pana. Tartuf, pana. Dhe kjo, çfarë recete është kjo? Le të themi, çfarë do gatuajmë me këto tip kjo është sallate? Kjo është nuk është sallat. Ne lozim midis të ftohtës dhe të ngrohtës. Po, po. Na pëlqejnë konsistencat në pjatë që klientët e restorantit jonë ti provojnë shihet këto do jenë të ngrohta, kremi patash do jetë ngrohtë, kurse këto duhem ta shërbejmë të ftohtë se është pak e ëmbël. Pra dy lloj patatesh, një është që me përbërës të tjerë, dy lloj patatesh, një me ngjyrë vjol, që është lloji patatesh që kundër e përmendët, dhe tjetra mirë. Do ta nisim punën? Po, atëherë. Nga do ta nisim nga cilën recetë këtë pulpën e derit? Atëherë pulpën po e lë pak në ujë. Vendosja në ujë është thjesht për të shkrirë apo jo? Po, për ta shkrirë pak. Që është në ka qenë në frigorifer për disa orë. Atëherë. Do ndjekim fillimisht recetën e Mikrovanit dhe më pas fillojmë sa zgjat recetën, zgjat shumë? E ja, ja dhe kaq shumë. Në rregull, ne po shohim Mikrovanin atë për të na shpjeguar edhe duke e komentuar pak sa pjesën e gatimit. Atëherë. Pastrojmë pak hudrën, që do ta vendosim pulpën do ta vendosim në furrë. Japim pak shije. Po pulpën kur e keni marinuar është brenda apo thjesht në tenxherën ku e keni gatuar, e keni mbushur me perime? Ne pulpën i pastrojmë, i heqim pak dhjamin. Po. Edhe i skuqim në digan në fillim, i japim atë ngjyrën, po, anë. Dhe pastaj i hedhim, i fusim tav me selino, karota, qep, sherebel, rozmarin. Pra një herë është gatuar, është gati. Po, është gatuar. Gjysma. Atëherë. Edhe ky krem i specit më duket interesant për të gatuar. Mendova se e kishte vlerë të gatshëm, po u bëfa edhe vetë mirë. Në gjërat e gatshme nuk pra ju e thatë specin të prerë holl holl holl. Po, është shumë e rëndësishme që kremi specit prihet holl holl, se po ta presim. Mos ngelen copza. Jo, në sa më holl ti presim gjërat, aq më shpejt gatuhen dhe mbrojnë edhe ngjyrën e produkteve. Sigurisht që ndër keni vepruar me perimet e tjera.
Po sheqer sa i hodhëm një lukë kaq. Një lukë. E them për ambient atë theksojmë që ta kem parasysh sepse na duhet kremi speci dhe përdorim edhe në gatime të ndryshme. Le të themi tava të ndryshme, mund të përdoret. Tjetër ku e keni përdorur zakonisht? Kremin e specit? Kremi speci ta binohet shumë mirë edhe me peshkun. Nëse ne duam të zvendësojmë kremin e patates me Meqense kemi përdorur një lloj patate, mund të zënësohet me kremin e. Mund të zënësohet me kremin e. Abinohet shumë mirë dhe me peshkun dhe me mishin. Atëherë e marrim. Po. Se kjo e marrim pulpën, e vendosim këtuja. Hedhim pak krip, pak piper. Po. Pak vaj. Atëherë. Marrim vaj ulliri altis, na ndihmon dhe e mban goxha mirë mishin. Pra e rëndësishme është që ne t'i para përgatisim, le themi, një pjesë të gatimeve, në qoftë se ambisa dëshirojnë ta gatuen këtë lloj recete, pra pulpën. Po, pulpa e dorit. Të zihej pak. Mund ta për ta bërë në shtëpi, në shtëpitë tona, të mund ta bëjmë me një temperaturë të 180 gradë për 45 minuta. Po është shumë e rëndësishme që të mbulohet me letër alumini. Që të mos digjet pjesa e sipërme e para. Atëherë këtë e fusim në furrë. Kemi hedhur aty udhra dhe udhra dhe sherebel. Dhe sherebel. Sherebel. Sherebela të paktën vend dyn mbahet për edhe për eksportin, edhe për prodhimin e shumë të sherebelës, kështu që është një unë e përdor shumë. Element shumë i rëndësishëm në gatim, po. Edhe bën shumë mirë për shëndetin. Atëherë marrim pjatën. Tani kjo është pjesa e dekorit, besoj. Meqense to janë ngjyrat që ne përdorim te restoranti. Kjo është një krem me safran. Është një bechamel e aromatizuar me safran. Kurse kjo është me panxhar. Kurse kjo është me nero di sepia, me zezën e sepis. Kjo bechameli siç e gatuam gjithmonë, po, si gjithmonë. Duke hedhur safran brenda. Safran mund të lodhim sipas fantazisë tonë. Mund t'i edhesh borzilok, mund t'i edhesh majdanos, mund t'i edhesh domate. Çfarë roli luan në pjatë këto ngjyrosa? Kjo për mua shije, aromë, ngjyra, bukuri, dekor, ka rëndësi kjo pjatë. Edhe pamje. Tu hynë në punë tani fantazia e Miklovanit, për të parë tani sa bukurot e zbukurojmë pjatën. Atëherë këto perimet. Marrim një digan, t'i ngrojmë pak. Dhe një digan. Po. I jedhim pak vaj. Ta e që pak të të nxerën, sepse ishte pak e nxerë. Me këto s'kemi më punë, e shkrim mishin. Po. E kam nevojë una pak ma vonë. Atëherë. Marrim kremin e specit. A keni xhelozi bashkë me njëri tjetrin kur punoni? Jo. Ku ke diçka që keme shumë hef, nuk ka xhelozi. Me një guzhin. Ja, shumë mirë bëmë dhe... Kjo është dekorimi. A një dhe pak sheqer. Të shojmë për njëse qëfar do nga bësh me sheqerin. Pa jo qëfar është? Kjo është alkohol. Alkohol? Në marim flak tani. Po. Kam për shtypjen. Okej. Ato perime nuk do pyeta janë vetëm të prera, apo edhe të zjera? To janë të zjera. Janë të zjera, janë të gatshme. Ne kemi bërë një buljon të aromatizuar, me sherebel, me trumz, me rozmarin, me gjethe dafine, hudhër, edhe i kemi zhytur pak një minutë. Vetëm sa të marrin ata aromën dhe të zbuten, në? Të prera kështu holli keni. Toll. E kuptoj. Okej. Marrim perimet, marrim dhe një lukë të pastër. Këtu mund të përdorin perime të ndryshme, apo jo? Po, s'ka rëndësi, mund të përdorësh shumë edhe një salatë. Po. Nuk asë... Pra ka të bëjë shumë fantazia dhe ambisa tona mund të bëjë shumë mirë në shpite tyre dhe për zbukurimin e pjatave. Edhe këto salcat që ju i përmëndët, shumë e thjeshtë. Si mund të përgatisin ambisat, përveç se e bechamelin që e përmëndëm? Kjo me panxharin. Panxharin, e zjejmë panxharin dhe e grim me pak fare ujë. E frullatojmë, e bëjmë si pure. Po, e grim, si pure,
Edhe marrim bechamelin dhe... E përzim bechamelin me? Me panxarin. Është shumë shumë e thjeshtë. Edhe safranin. Bëjmë safranin bashkë me bechamelin. Në qofë se nuk gjende safranin, mund t'jede salcë domate. Salcë domate. E bënd kushë. Pelargoz del shumë shumë e shishme. Kështu që mund t'a përgatisin në avisat. Edhe të mësojmë një nga këto recetat këshu... le të themi receta luksi, moderne, shumë moderne. Afrojmë pjatën pak në brënd, si që të shohim edhe përmes kamerës. Marrim edhe pak fare piper të... Piper të zi? Po. Okej. Ja, e grim direkt. Atëre, nxjerrim pulpën. Ta vendosim në mes, vetëm sa ta shohim te kamera dhe më pas fillojmë me Huanin për të na gatuar këtë recetë. Atëherë. Veshë Rebela i ka dhënë një aromë. Po. Të japim akoma në digan, të japim edhe një ngjyrë tjetër. Për t'i dhënë vetëm ngjyrën, besoj. Po. Jedhim pak vaj. Këllë recete vetëm me pulpër mund të gatuhet, apo mund... Mund të gatuhet me... Me që dolloj mishi tjetër. Dolloj mishi. Po nga jo salsa tjetër do të hedhim? Në të ngjyra të sotë mund të kërë. Po, po. Po do të apërdorim për të parë ngjyrën më shumë. Jam shumë kurioze të ashoh se si... Në Klovan, këto receta janë fantazia jote, apo ledzon në internet? Ledzoj shumë libra. Qofte edhe për kombinim në abitimin e përbërzve? Êshtë normal që ti mund të kopjosh një recet, po duhet të akthesh në fantazin të ndë. Për shumëllë, si një gjell me presë të kam bërë më përpara, aty është fantazia, me ndoj. Po, Huani? Si i sjellë recetat, janë komplet fantazia juaj, apo... Jo, që si të edhe Miklovani, është shumë kasa i recetat që janë s'ka i shumë kuzinjerë, që bojnë zdo doj recete, po ti, shef diçka ti, shef fotografi, shef receta, dhe pas taj mas menimin të atë, i bërë një pjatë, po. E ari ta kriosh edhe ta provosh. Ndo më njerë që ke gatuar diçka, po kur e ke provuar, nuk të ka shihuar, nuk të pëqer, ndodhë shpeshë. Ka ndodhë, ka ndodhë. Kjo të regoj që ti je exigent, kërkon më shumë nga vetja për të kuar më mirë. Moa, gjdo gjë që nëzirë nga kuzhina, më pëlqen të nëzirë gjithë më perfekte. Dhe një gjë që nuk e nëzirë aqë mirë, më mirë nuk ja qoj klientit, se duat dalë faqe bartë, si dhe, para klientit. Ka klient që për shumë mund t'i rankuar, ka ndodhë në njërë? Po, ka ndodhë. Si ke reaguar, që pa ke bërë? I kam thëmë faturë në keni të paguar nga mua. Me Huanin ka ndodhur një gjë? Po, normale. Kur ke ka i shumë punë, ka herë mund t'i ki doa. Nga lodhja, nga shpitsia, nga fluksi, letë. Po, okej. O si, që mërzites, po, mërzites pak. Si je ka i ndodhur një lodhur. Kjo ishte pjata, marim pulpën, e vendosim t'uja. A, do t'ju ndroj këshu në këmë, pulpa? Po, këshu në këmë. Deri sa shkëm të klienti, rëzohet ndodhë, po? Po, klientet e marim me shumë, kamarirët e marim me shumë. A, dhe ajo flaka aty që nuk e di ato duket, po, duket edhe në ekran. Këshu qohet edhe në tryez, apo ja? Po, këshu qohet. Mirë, ka përfunduar shumë pak minuta në mori kjo pjesë e pulpës bashkë me perime edhe me salcë speci të cilë nga Miklovani, ja, e shojmë dhe në ekran. Të lumëshin duart edhe para për fantazin, e dyta për salca që ju mësuam anvisave t'i përgatisin. Mos arroni anvisa, t'i gatuan edhe këto salca, se duken shumë interesante, jo vetëm që mund të përdoren dhe për të... mund t'ja edhe me perimeve, apo jo? Mund të shijohen shumë mirë me perimet. Këto thjesht janë thjesht mostra, le të themi, të salcave, që mund të përdoren shumë këndshëm edhe në sallatat të tjera. Të falenderoj shumë, mbaroj receta e Miklovanit. Tani do të shohim Huanin me recetën e tij. Do nisim gatimin? Po, patjetër. Morim një tigan. Morim atëre kapasadrë që duen shkujhur, me do një gjyrë floriri. Këto i gjejmë këtu në Shqipëri? Po,
Ne trek, më duhet me markete që sesin 5 jetë të këta. Po, që mund, okej. Pak fare, vaj. Juan, më falë, a mund të të ndërpres pak? Po, po tjede. Kemi një publicitet shumë të shkurëtër, ne bëjmë gati sobën, bëjmë gati dhe vetë, me që se përfunduam një recet, ne shkëputemi për pak publicitet për të falenderuar të gjithë sponsorët tanë, dhe rikthehemi me gatimin e Juan Voglit. Jemi rikthyer në këndin e kuzhinës, sikundër e përmendëm kemi radhën e gatimit nga Juan Vogli, i cili, le të themi, do na shpjegoj tashmë se si do të procedojmë me këtë recetë, për cilën kishim patate vjol, po, perime brokoli dhe këto tjera të tjera, asparag, patate, pure patatesh bashkë me tartuf, kryepiper. Kryepiper, edhe panda. Kakaleca, edhe këto? Kapasandër. Kapasandër, po. Atëre, morim ki kapasandër të vullim pak vaj. Pak piper. Po. Pak kryp. Pra i marinojmë në një farë mënyrë. Pa, i marinojmë. Edhe i bërzim pak njërën me tjetën, me i shku krypa gjitha ne. Morim një tigan, që i kemi, në zjarë. Po, të largojmë pak tiganin tjetër, sepse është shumë nxehtë ajo sobë dhe mbasë të duhet. Po, po. Atëre, vendosim të këtu, të këtu. Atëre, vendosim pak vaj fare. Pra shumë pak njërës, me qësë edhe hodhëm të kë... Po, është shumë e rëndësishme që kapasanta të rrimë brënda krudo, se ndjetë shia ta mamë. Se sa më shumë t'i skuqim në tiganë, aqë më shumë thajnë dhe humbin produkte në lëngu në tyre që kanë brënda. Dhe ne këto realizojmë duke edhur, duke nëzehur mirë, letë temi, tiganë. Po, është shumë e rëndësishme që t'i brënda e butë. Që t'i japë direkat të gjyre në rrotër për kjarë. Po. E të ri butë brënda. Sa i njojim ne? Sa i njojim shqiptarët së recetat të tila? Vinë kërkojnë në recetat të kuja shumica? Po, po. Vinë. Që mund të kenë qënë në vëndet të ndryshme dhe që duan të i provojnë recetat të tila që nështë edhe nuk njërë shumë nga anvisat të. Le të themi të paktën për këto që po gatuan Juani, ndoshta është pak me rezerva, mund të flasim po, se takon njohjes që mund të kemi ndaj. Nuk janë receta të tradicionale, janë receta ti mund të shikosh në pjatë, po një krem speci ti e gjen, një specë e gjen në çdo familje. Në çdo familje. Perimet i gjen në çdo familje. Thjesht është fantazia. Është fantazia, është këtë për shembull këtë pulpën ti mund ta vendosësh shumë mirë me një filetovici, me një taliat dërri. Në mësohet pulpa. Me një fileto peshku, levrek ose kotë. Dhe është një krem që abinohet shumë mirë dhe me peshku në mishin. Në kuptoj. Ate, i dhëmë gjyren, i këtem nga nga tjo t'japim dhe një gjyre tjetër. Pasaj i hekim, i vëjmë një pjatë të pastor, e bazojmë pasaj me ngrohë puren e patates, me tigan, që t'japim edhe shien, edhe atë longun, atë i kremin, bëhet temi, bukur për shumë i tatë këtu. Duke ndenjur, le temi, bëhet më i trash, apo jo? Po. Në momenti që ne do të angrohim pak, do bëhet më shme? Po, hëllohet, bëhet më kremoze, po. Kremoze. Mund të jedhim pak ujë ose pak qumësht, pak anemë. Për të zbutur. Për të zbutur. Në regull. Te e njëjta tigan do të hedhim, apo do jedhim në një tigan tjetër? Jo, kem të hodhë në tigan tjetër. Që ku e kemi ngrohur pak? Se nuk du të brezim si jetë. Po, po. E produkte. Po, të ndimoj. Po, pati të ndelë shumë. Kjo pjatë qëfar pjatë e quet? Kjo quet një... Në me si mund të e mërë? Kapasan dhe karkalet, e shëqëru me një krem patate, me pure patate. Po, të si mund mërë. E se mërë, po? Po. Ne do të kalojmë pak linjen, në fakt kolegëve të informacionit, për të rikthyer, sepse kemi dhe shumë punë të tjera këtu në kuzhinë. Rikthehemi pas pak. Va? Jemi rikthyer në këndin e kuzhinës, jemi në pjesën e fundit në fakt të gatimit, sikundër e pat në pjesët e tjera, jemi me dy djemë të mrekullueshëm, shumë të talentuar me gatimin, me Miklovan Zeqën që ka mbaruar recetën e tij dhe po gatuaj me Juan Voglin, i cili ne ndërprem pak punën në fakt pas shkëputjes për ta vazhduar drejt për së drejti me anvisat. E shpjegojmë procedurën deri më tani? Kemi skuqur le të themi pak. Kapasandër, kam marr gjyren e bukur e floririt, kam marr puren e patatesë, kemi ngrohtë, dhe tigan. Tani është koha me vazhdu modifikimin e pjatës. Modifikimin e pjatës. Merë kargaleca të tonë? Si fidim, merë kargaleca të edhe i hudhin pak në ujë. Ujë është ngrot? Po, është ngrot. Po.
lemi këtu. Marim si s'parë gjyrat. Po, si që përmëndëm dhe që parë, se si anvizat mund t'i përgatisin, t'pak të në bëshameli është baza, le themi, e këtyre salcave e ngjyrave, që mund të përzien me panxarin, me borzilok, me domate. Dhe ne kemi nevoj për një pinel, që mund t'i hekim vizën. Kjo është tani, thjesht, dekori, le themi, modifikimi si kundre përmëndë i Juani, ja po e lërgoj pak. Piperi është këtu. Këto karkalica duhet të zinë, ta vendosim në... E, jo, nuk ka... Vëmëson që duhet ngrotë, është ngrotë. Thjesht ta për... Vëjmë pika. Kjo ishte ajo salca me panxarin, e me bechamelin, po. Edhe kjo këtu me thy pak gjyren e panxarit. Po, se këtë ngjyrë nuk e përdorëm në fakt, si kopsa duken kështu. Në ekran dhe në pamjet parë. Atëre, morim purën e patates. Po. Edhe, me falni. Edhe vendosim si bazament post. Po. E pjates. E shivni, saft ofet, ka i masum forcohet prap. Po, po, po. Si kundër ndodh me bechamelin. Po. Po. Morim e hapim post. Rothë për kjarë. Dhe pastaj, vendosim. Këto marinoj me kripë e piper, vetëm këto dhe, dhe vaj. Që kripë. Piper. Këtu mund t'jedhim shumë mirë. Salat jeshile, salat kuqe, lagër bardhë. Lëjtë ndryshme. Lëjtë ndryshme, mund t'jedhësh edhe fruta. Mund t'jedhësh pak bërzilok të prerë. Hy në punë fantazia pëstaj, për ti përzije për bërësit. Një luk? Një luk tjetër. I bërzim pak, të shkoj gjitha nej, krypa, vaj. Të marinojnë mirë. I morëm dhe i vendosim bukur një hendër pjatës. Pra sot kemi zhjo asparagun edhe brokolin. Po. Pastaj morim patatën vjollë, e morim dy luka vogla, edhe i bëjmë kësho. A, që të marrë atë formën... Po. Në vënd që të kjo pun të bëhet me dorë, pun të bëhet dhe me luk të vogla. Po, edhe vedosht. Një këtu. Kjo. Në këto formë mund të bëhet për shumë, le themi, që të loj pureje me këto lugët, nëse duham të vendosim pak salcë. Kjo mund të thajt, mund të afusim edhe më furë shumë mirë, me pak grana, me pak gjallë, të japim atë krokante. Po. Varen nga fantazia. Fantazia. Si gjithmonë. Si gjithmonë, hy në punë fantazia dhe u bërë, u kopsitën shumë mirë, u modifikua shumë bukur, le themi, me ngjyrat edhe me përbërësit, që për vetë se shijes, është ka që bukur kjo pjatë. Vendosim bukën e pjatë, pastaj karkalesat që i kemi këtu, në ujë. Një pjatë ka që thjeshtë, ka që fine, ka që bukur, dhe kam përshtu me dojtë shumë e shishme, me të gjitha elementet. Rozmarin? Po. Po, ndoshta e lëshon pak duke qënë përbërësit e tjere të ngrotë, mund të marrë nga aroma, po. Vendosim një karkalec këto. Nëse kjo të vendosesh në fakt në një pjatë të bardhë, nuk të bini në sy më shumë elementet të bërësit. Ka rëndësi edhe ngjyra e pjatës. Shumë e bukur, duket edhe në ekran, të lumë shinduar të Juan. Faleminderit. Për pjatën që nasolle në Villa 24, po i vendosim të dyja pjatat që djemë të gatuan në këndin ton të kuzhinës. Jam shumë e sigur dhe kam përshtypjen e tilë që nëse do ishte dhënja vjollësa për të vlerësuar, do të merit nga një 10 me yllë, si kundre thot ajo, për të dyja pjatat që nësollët. Ju lumë shinduar, duke në kaqë të bukura,
kaq fine, me kaq elemente, kaq të shijshme do të jenë sa ne kemi fatin në fakt që ti provojmë pas ta mbyllim këtë pjesë, të gatuar nga duart e djemve që janë kaq të talentuar dhe uroj shumë suksese në punën tuaj. Ju falenderojmë dhe juve Anvisa që keni qëndruar me ne në këndin e gatimit për këto minuta në shoqërinë e Miklovan Zeqos edhe të Juan Voglit. Ne do të përshëndetemi së bashku për të ritakuar në pjesën e tretë dhe të fundit të vilës 24 për ditën e sotme. Mirupafshim për momentin. Naturalisht FAB. Ujë natyral oligomineral, prej burimeve të shënë mërisë.